Deputeti Skënder Xhepi Zejdi edhe zyrtarisht e konfirmoi në Summer Click se do të formoj parti të re politike. Tha se kjo vjen nga që udhëheqësia e Alternativës nuk i dhan mundësi ndryshimi në parti dhe se nuk e sheh veten si pjesë të asnjë subjekti tjetër aktiv në politik, ose duhet të largohem nga politika, ose duhet të rrugtoj politikisht disi, deklaroi ai. E keni pa edhe të llogaridhënia, po edhe në takim me qytetarët. Ka përkrajën kjo. E që do vi. Ka përkrajën tek qytetarët për rrugtimin politik që bëj unë. Edhe pasi që nuk e shoh veten të asnjë subjekt politik aktual, sepse e kisha bindjen që njëzë e tillë do duhet ishte tek Alternativa, do të t'jap shërbimin aty ku duhet të bëhet ndryshimi, sepse dalja ime e dëshmoj që ndryshimi duhet do mos të bëhet, po me gjithat e pashi s'ka ndryshim, te subjekte tjera politike nuk e shoh. Kështu që, si pas gjitha gjasëve, do rrugtojmë me një rrugtim të ri politik, bashkë me strukturat që i kemi për krasit, ku do që janë, do ashtëri dorën e bashkëpunimit gjitha tyre të cilit kanë dalë nga Alternativa, gjitha tyre që u pengohet në Alternativë ose subjektit tjera, që zbashku ta kurorëzojmë me një rrugtim të ri politik. Recepi e pranoi se në shoqëri numri i partive shqiptare duket i madh, por megjithatë tha se në zgjedhjet e ardhshme shqiptarët do të shkojnë në dy tabor, duke aluduar në Frontin Evropian dhe Bllokun Opozitar. Për fat të keq, nështa shoqërinë tonë duket si janë shumë, edhe realisht është ashtu, por për fat të mirë fillojnë këto qetësimet politike dhe fundja deri në zgjedhjet e ardhshme do shkohet në dy tabore politike, ku mund ndodhe që herën e parë në histori pluralizmit, shqiptarët shkojnë në dy tabore politike në zgjedhje. Duke folur për Bllokun Opozitar, Zejdi tha se ka qenë i pritur bashkëpunimi mes Alternativës dhe Besës, por që e ka befasuar Lëvizja Demokratike i Zet Megjithit. Ka qenë e pritshme që të takon Alternativa me Besën, për faktin që derisa i ndau atëherë ideali, tash i bashkon mundësia interesit, se Alternativa për të shpëtuar nga zhbërja, e shë zgjidhin tritën fund tunelit e Besë. Ajo që më befasoj negativisht, ishte fakti që Lëvizja Demokratike u bashkan gjitë në këtë kohë me këto. Do të një subjekt politik i cilë është në themelim e sipër, i cilë nuk ka as struktura ende, as deg, as nëndeg, ku mund të shumë letë t'ja merë aktivistat edhe Besës edhe Alternativës edhe gjithë të të pak në oqërit. Zejdi foli edhe për ndarjen e rrugëve me zëvendës Ministrin e Kulturës Daim Luqi, i cili erdhi në këtë pozicion pikërisht me propozim të ti. Zejdi tha se pas një arsyetim, a i ka nisur të largohet.